Shumë peshkatar shqiptar shkelin kufirin në liçenin e Shkodrës, duke kaluar në ujrat malazeze. Deklarata erdhi nga Goran Shkadariq, drejtori i parkut kombëtar në Malin e Zi, i cili tha se shkojnë edhe në thellësi të mëdha dhe se kjo nuk mund të lejohet sepse duhet zbatuar ligji. Shumë peshkatar shqiptar shkelin në ujrat malazeze. Këtë shqetësim e kemi përcjellë me kohë autoriteteve përkatëse. Peshkatarët kalojnë edhe në thellësi të mëdha në pjesën malazeze. Nuk është një shkelje rënd, por është një shkelje shtetërore dhe ndëshkohet me 50 euro gjob. Unë nuk mund të ndryshoj ligjin dhe këto janë rregullat, ndaj nuk mund të lejohet shkelja kufirit ujor dhe për këtë duhen marrë masa. Kreu organizatës së menaxhimit peshkimit Arian Qinari kërkoi për peshkatarët e licencuar që dalin në ujrat e Malit të Zi të mos quhet si shkelje. Peshkatori vet për instinktin shtyn sa më shumë me mujt me zonë fije peshk. Mund bëjnë si mund kalojnë edhe një po them gjithmonë për peshkatarët e licencuar. Mund ta thënë kufirin ose mund të krijohet mundësia ose mirësia që këto të mos quhen si shkelje. Nërso ata si janë pa të licencuar dhe e kryjnë shkelje të shkelje, ata të për të njekën të dy. Gëzim Lezaj, kryetari organizatës mbrojtjes së peshkut, tha se shkelja e kufirit ujor vjen për shkak të mungesës së shenjave dalluese që janë bovat. Mungesa bovave në liçenin e Shkodrës është një problem shqetësues. Duke mos pas bovat, ka shumë peshkatar që janë penalizu, se duke kënë në mes licenit, duke mos pas sheja dalus via kufitare, në është ta peshkatar, si nga pala shqiptare dhe nga pala malazeze, do e shkelin kufinin dhe pa djeni. I kërkojmë që mena mundësive, peshkatarët e liqëm, që janë të licencuar, si nga pala shqiptare, ashtu dhe nga pala malazeze, mos të penalizohen. Ka disa vite rresht që është kërku që të vendosen shejat dalus zonës kufitare. Paktën ka 5 vite që kërkojmë, dhe çdo vit përëmtohet, po dhe në momente tani që flasim, nuk është marrë asë një korona. Edhe me parë shkelja kufirit ujor nga shqiptarët në Malin e Zi, apo nga malazezët në pjesën shqiptare, ka që një shqetësimi cili ende nuk ka marrë zgjidhje, për shkak të zhdukje së bovave, për i vitesh.